Video na vaš dio, upload u orbi, internet i mataš 5 na bol, telko, fiber, internet. Ku, jeni, šok, Kosova gaming. Ti, ui, merba fokusin, ta unkša kamera šuki. Mos harrojmë më për fillimin video like, jena të lujt Forza Horizon. Se green screen i ka lujt pak. Pak e s'ka lujt, jo shumë. Jena të lujt Forza Horizon. Edhe na u ka hop marketi ose dugoja shitorja që bujna mi ble kjerat. Qështu që jena bo qatë level. Qështu që na i kjena 186 mi ose që si pare Horizon shka jon. Kush din na i sen qysh mi bu parët ma shpejt pa haka se është loja dhe me ke blene në Microsoft në lokalin e Microsoftit, Microsoft Story net na nimon për shkak me blene na një kjer tash jëm të dosht mi mlel dikun gjys milioni për me ble se vini dishka në sy e tash sëm po foli rat për me ble që të kjerin kom qef me ble ku është 2018 2011 ose këto jo ose këto me këtë branikin për mas ose Gelardo, a e ka Gelardo? Që, ose këto 2000, a kjo këto haropok.com dishka që to dejn 500.000 tash përshkojna mi kry garat për me ble ala kjera kush din nëjse nëj taktik për me ble kjera treja e kisha lut më informu përshka këqi mi po përshka i kisha bleu në zdo kjera dhe i kisha testu. Qërë e këtu shkerë Nisanat. Bajgi kjera ko e kom fjallën Forza licencum edhe të patentum prej kompanive original. Qështu që tash për momentin përshkojna me Avdin edhe qa që kina mundësit për marim mapën. Ok, edhe tash përshkojna qëtu ko ka një gara të reja qëtu përshkojna. A për ma vën, për ma vën e kina taj veni atje lark me shku. Shpe ko pa. Qështu që bëjnë e video, bëjnë e video në like për me vazhdu serialin. E dini ju, video e por ka dollë në kod teme dje, në kod juve para njove. E kidi pëlqy për përshkak do mundësive YouTube-ja i ka bloku komentet. E kidi supportu. Qështu që kisha pas qef edhe 2-ten edhe 3-ten o edhe këto të 4-ten me supportu. Ok, që tu jemi. Të kjo më konë mëre. Hajt, new race. Solo. Next, select. Next chapter, ok. Së përdu me selectu, po next përshkoj. Ok, chapter 2. Oh, fik. Se që është loja me Xbox, këto po ma jep që të mundësin me ngrejt e poshtë. Ok. Kina mu kodë. Kina me kall atmosferën. Se e kum qit ka puqit, se flok mu ka prishë. Josef Tofto. Opa. Anton. Alba me radion. Hospital. Of, miro. Miro, tash përna kalzon loja ka kina me shku. O është mirë me përcjet këtë që gjithën, se e monim shpecin matë mall dhe. U, Anglia. E u pa vedien, e u pa vedien, e u pa vedien. Edhe pak. Miro, nale. 200 nërë për sporshet, ej. Jetën reale tash këshim dek. Po këtu kena me këthy. E lojen. Oke. Keq, që na, mirë, apet qëtua. Keq që na po e bojna video në 4K, po YouTube-ja po e up kvalitetin. 6 minuta targa koka. Targeti, targa 6 minuta. Ka, o, 4 kilometra, pasha bacin. Se poshur e kilometrajën. Shupërsheta. Ekstrem. Edhe në uj. Rap, bam, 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 qëto e kotë mire, orta. Po këthej është si bës. Nalë, baje, ku përshkoj? Nalë, ma. Ajt, nga po këthej.
Pe gjap. Na përshi e. E, unë e pëllua e gara dhe 4 km du të me pozit shpet. Le e shukja e gara në cët. Më e traktor pasha boci, që e traktor. Vetëm që sa bukur po do këtë kështu ta. Du të pja ndru në gjyre në Audis. Por nuk du me argju pare të isa se ble qatë Lamborghini. Kur ta ble qatë Lamborghini, atëra e këqyrim shka mujna me bo. Vup. Të rethi, a? 230 35, mas shumë t'je ku më qu. Ec be kalma që tu. Hin që tu. A rethin. Që Anglia, ka anën e kundër të vozit. Ikrit të tjeje. Fort të tërshita. Ja, më riva. Po problemi masanesha ka me ndoll. Qatë mëso në kush. Haj. Skoha ka kush këtu në server me muhe. Teteja. Lëk lëk. Okej. Oh, shkoma kësen. High speed. Apparently it's all the same movie. I know, I haven't read the script. You're driving this. What can I say? Sometimes there are perks in this job. Çfarë muzikë fort po njeta? Here we go. Scene 29. Beauty drive. Wow. Action. Pa damage. Në 2 km po dush. Oh, don't hit, mos e prisha. Shpërshet e. Nuk keni idejnë që shpërshet. Pa mire kom first person me mozit. Nuk bëj damage. Oh, edhe një minutë, s'ko shonca me mri. Ja, ja. Woohoo! Ekstreme shpejta. Kuku, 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 kuku. 281. Çfarë shpejtësie, oh my god. Këtheu. Qëtu. Alma. 500. Ajde. Po këtu kjerat kër i bëj shop grej këta pa problem 500 kanë me qu. Mere. Mere. Ku po shkuesh atje? Këtheu. Nalë. Nale. Ja, më rriva. 500 metra që kujen. E, gore po bëjshë. Po ka bova pak qatë damage-in kure bona se këtheva kamerën mapa. Wuuu! Klak. Tash! Nuk jam përgjëtësi tash. Pa, 3 ylla. Unë jëmë shuki. A e konfitu që... Oh, 5.000, 6.000. Money. Lamborghini po blejet. Money. Lamborghini po blejet. Money. Muzikë e fort, a? Shka po fitoj, a? Mërë mabe, jo dep, qëto? Kom fitu Ferrari! Oh my fucking god! Wow!
Ai te, ba e fitova Ferrari. Qëtu e kom garajsh dhen. Qëtu afare kom shpijen. Go to home. Jo, këto e ka të mire ku të dushmysh me ndryshu kjerin. Change the car. Ferrari e kom fitu. Jupi. Wow. Oj. To ju, popo. Yes, yes, yes. Basha baci old Ferrari ku fitu e. Wow, ma shumë për head sketch. Do të me ndreq. Holy shit. Oh, wow, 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 wow. Oh, qysh ku mbështu e. Këtë e va qëtu. Dali me. Ko qit. Një foto me bo tham, për thumbnail. Qështu ta. Page up. Okej. Okay. Që kjo me golf trashik me përpara më sëmrej. Qysh po do këtë mrena. Oooo, oh, kësi Ferrari ku fitu të moqëm. Kur gjë, bolje në gëzu. Po këshkojnë atë Audia. Edhe po du pakës edhe jo favorit. Remu, oh jo zdu. Po du me ly pak, a muj me ly këtë Audin. Me po të kaltët. Okej okay. Ashtë një. Ja, u kam kje. Shta her kjo se qet. Një kjerë me fitu. Qëtu shpinë e kom offer. Ashtë një. Chapter 3, aha, story. Okej, okay, ku gjo. Këto e kom fitu, complete. Ta shojmë. Qëto mu imi kalu radarat, po njerë për njerë. Iqë s'pe ly, përshkoj. Përshkoj mi kalu pak garat të në neltë. Pit. Qëto me kupa i ku m'kallu, qëtar nuk jo në storit. Unwable, shpija 5 milion. A e një në tokë bukës, unë e mi pas 5 milion që e kisha vo. Qëtu du t'me shku. Edhe qëtu. Në këtë video shok du mi kry qëto 2-3 gara shka jenë. Po në do këtë qik jo. 1 2 3 3 gara i kom qëtu. Edhe mas te, këshyrim du t'je shakina me bo. Po s'ka fast travel. Aja, odija, shka është. Okej. Pulluja e gare, kur s'kom shka me bo. E kom fitu një kjera. Qëto s'po di shka janë? Herë 4.000 që po i marë. Jepi gas! Nuk e di që ta shka janë. A, XP mëso. Qëkoj t'jani si që ato garat mi kry. Se metën. Vup. Vetëm pëhec Audia, qëtu pëhec kështu të kur s'ko. Rush të qoje, o mut. Qoje, rushën edhe ku që nuk ndodh. Qoje, mriva. Ajde, Team Trial Solo. Qysh po kini qef? Change car, qëto pëlluj. Ajde. Me Audin. Buy car, jo s'kom një, me qëto pëlluj. Don't you O m'knoq, ja. Mala kjo loja po m'knoq. Shko kjo. Normal, la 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 la. Ku gjës për breki. Da këtu s'ka 3-2-1, ready go. Me progreso kjo. Prej mrashmi ta shikaloj që e qështut. Me checkpoint da. Ma ljarë kamerën ma mirë për duket.
To ka është e lakta, dish që rëshet kjerë, ja. Ajde, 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 ajde. Qëta tret pa tjetër du t'mi kalu. As i kalova ha u pa krej. Qëto prit smre shpetina e kalova. Kurec ish këtu e mori shpecin. Taman sa t'duhet. Që këta që shpe moj qa shpecin. Që shkeko kjo Nissanin për para. Ma se përdoj që checkpointi po më këthani. Rrug të këqia. Qëto pik shkem të i morë se di shka janë. Dikusht të të mshkru më komend poshtë. Qyshët u eca. Spenina. Nuk penin rrugëna. Shtatë dhe gjasht. Ku për pak a, për pak. Ajde shuki, leze, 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 leze. Ajde dhe pak. Bravo! Dale pak. Shka fitova pare. 6.000, 8.000. Mir. Rank, krejt ka pak. Tash. Opa. Do të pak merit. O, 215. Po bëjshim nga pare edhe pak. 250 ka ju. Jo, një janë nuk pëdu. A është time trial në esen e rej? A u konë kjo? Story 6.30 chapter 2 komplet. Po mu isha ala kjera aty me fitu. Qëtu kesh unë, ha? Ta shunim qëtu. A mu në është me shku qëto me fitu. A shumë lërgën bjen me hec. Qëto e kom fitu, po shku edhe një qëto me fitu. Shakom sa kilometra? 4, ajt po shkoj po ejt. Prejta e kum qit pikën e mirë, taman, kum duhet muhe. Qëto. Po qëto. Maste ato të mali t'i lom ma vën. Hec, shuki, hec. Shumë fort po bojnë agora me bo pare dhe me blekjera e. Wuuu! Që to shka për i thej, nuk për di shka mjopin. Wup! Qo se kisha thuj ato, kisha fitur 1000. Bëm! Raudi, dale draguni! Dang. Bolbona 7000. Ec. 28000 mduhun. Shku ngurzit. Qëtu e ndo ngurzi mu i mi i ketë mi prish. Kush, asë një pikë së më dhimët kjerja. Për pojena, hoho.
Hajde. Që to që është prishër mirë. O, s'ti sensëm la. Mariva. Story, Horizon, okej, special. Që do të me kry për video në tjetër. Mjerë t'i kry që to gara që e kom. Mi jek pi mapës. Pas të këshyrim. Ava. Solo. Shka po bërni, kreatë të shka po thuni. Hajt, autom, këto pek. Një me me, jos, po du. Me qëto po du. Se kuj ma i shpet. Qësa po këzo, t'i shkreti. Ajde, ajde, edhe një, oh, Mercedesi. A ta arriti pak këto. Normal, normal. Avenger bello. Ai çtut. Ta provoj. Gjithçka provohet. A rrug drejt apo? Sko këtu 3 2 1 go. Subaru kom për këtu baba. E Mercedesi. Sosht Mercedesi shokem për këtë rrugë. Edhe kjo Audi e nuk është po. Hajt ta shekin amor. Prej smrashpit ta shukitin edhe keti kalon. Qo të më njek kjo, a? Ajde edhe pak. Mirë është 22%. Sot të hecë ma shumë, po hajt. Që tu po gjindët audia. A, që? Ajde, ajde, edhe fak. Ajde, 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 ajde. Kuku. Kjo të e marte poshë zë kjo. E bëth, ajde, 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 nale dora, ne. Te poshtë. Po vetë ako bo ajo. Mirësht. Mirësht, o të hecë kjeri. Kur gjo, vetëm të bojnë ata shumë pare, mas mirë t'i është, edhe më po gati për me blekiri në ri. Kërë, më rivat e finishi. E, qëtu. Ajde, pisha. 200, 196. Muzika, copyright. Alas, si kanë kry këta zotnit. Winner, winner, chicken dinner. 6.000. Bonusat a i kom. Edhe, asi ku mor. Level up. A, rot, na i keri sholla, na i keri sholla, na i keri sholla. Na i kjerë, na i kjerë, na i kjerë, na i kjerë, dance, po dube, na i kjerë, që kjeri, Mercedesi ku kërë. Na i kjerë i shola, thash. Aaaa, shit, shit, shit. Edhe një garë mu i me kry qëtu. Qëto e ku në kry, qëto e ku në kry, qëto e ku në kry, new home. Shpje, mi ju më zdu me ble shpi. Qëtu, qëto më kanë metë, që kjo më kanë metë story, që kjo më kanë metë story. Një garosh dhe rejtë që tu më ka met.
Ku gjallë qëto për e kry qëtu afer shka e kom? Ose kjo që është? A, kjo është për musil. Këshyrim, i krym të dyjat, qofse... Da këshyrim qësh është... B... B, shka është kjo? Me ka bot i kush invite. Opa, kjeri ri! Edhe një kjeri kom fitu! Audin, audin. Enter. Oooo, oh, më ka thirë! B... A, o t'u bo a djali gara edhe tash për në thirë. Ja, futa ka moli bats. Spas ka ky njerëzi online. Po dal pi këti. Ti marrë qëto 8000. Edhe ta filloj gorën. Este shpia. Este shpia ta filloj qëtë gorën. Oooo, oh, qyri gjipat. Oh, më po busha me zgjellën jo? Rangin, qaj, atjo është i fort. Që kjo është i mirë, që kjo është i mirë, edhe kjo është ekstrem, dishka i mirë. Po, rangin është range, edhe për qytet përna me përdor. Mësë pëtu i pare du të më të dhënë. Pa pare. Qështu të bo, ma mirë është. Shka ku ka brenda, kuku. Ca këtu i ka këto, këto e ka aty. Solo. Normal, hiqes. Me audio në kisha lyt, po hajt. Së përguzoj me lë shumë muzikën se shumë për njët. Se së për nalët, si më herë që nalëke. Okej. Te, u lëshu që tash. Start event, hiqes. Vas mëse. O, Audia për para. O, përsheja Audia, përsheja pak. Qyre, përsheja shkao për para. E, s'ka më shty. O, i na qarë. Overdose, bini në kill, na kini në real. Shumë të forë ta për para. S'po kalohen, Audin ta kisha marrë që tu. Wuhuuu, I believe I can fly. Nalu, se shumë, nalu që tu, nalu që tu, nalu o zotni. Tu kësy. Shka rangja. Oh shit, shka është rangja. Oh shit. Tu po foto. Qelë ma checkpointi që shtu. A, e fort është ta. Për një me e fort është loja. Sko shka thujnë. Ta shë këm ka bukë cimin. Se pish kështu u ros. A, qëto e këm fitu. Qa tje këm ka checkpoint. Ikni kofsh, zguzoj u mimit. Ajde shuki, menë ma qëtu. Që mërë drejtoje? S'po drejtoje ta. Mëra pa i kom këta buta. Po ka boni po m'kallonin finish. Ju mjë skrejt. Pasha bocit. Wuhuu! Boom! Ik një.
Oh shit, shumë larë e kanë qitë checkpointin. E, cët, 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 kuku. U pa tje, u pa tje. Yes, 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 yes. Shok, që është ke për këtë video? Ju kloqa. Edhe ju shala e një kloqë të këshyrë. Shihemi, suksese, suksese. Që e Porsche-at, që një Porsche-at, prapa. Pare si zoli, taka, taka, taka. A kom në esen me sila? A, level. Gara të reja, gara të reja, gara të reja, tanë on. 240.000, s'kemi pare. S'kemi pare, qëtu dhëtë me shkuha? Akom shuma? 10 km, shok, qa që kemi për këtë video? Unë të qoj ka dalë ka dole që t'kirin tem pak atje nga rosht. Edhe shimi njemi përshkojt lojen me bo save, unë e sa e di. A nuk du ti të me shku nga rosht që tu bo save. Qështu që shimi njemi ju dua shumë. Puq e keni. Bye bye. Video në vazhdim është uploaduar në internetin më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.